Kevin Shani, matura 2014. Kjo matur realizoi meritokraci, transparenc dhe siguri. Realizoi meritokraci duke vlerësuar mundin e treditëve. Transparenc sepse çdo gjë u bë publike hapas hapi. Dhe siguri sepse administrimi arriti standardet më të larta. Matura 2014 i dha fund ëndrave të gënjeshtërta. Me vizionin e qartë të ofrimit të një përkujdesje shëndetësore për të gjithë ata që kanë nevojë dhe jo vetëm për ata që kanë mundësi të paguajnë, reformat e nisura po japin tashmë frytet e para. S'kam ble as i laçe, as i lëgjore. Unë kam ftohtë, unë nuk ka idea. Për fëmijën tim nuk mungo as i laçe. Hoqëm të vëshëm prej 10%, ndërkohë që 56 barna të reja ju shtuan listës së barnave të rimbursueshme këtë vit. Ne praktikisht përdorim sistemet që përdorin vendet perëndimore dhe shtetet bashkuara të Amerikës për të garantuar qetësinë e banorëve. Me këtë mekanizëm ne sipas hapim rrugën me qarkullimin e Shqipërisë të banorëve që janë të ekspozuar dhe në vendet e tyre. Unë jam Aldisena Alimema, kam studuar në Fakultetin e Gjeologjisë Minjera, Dega Ingjineri Gjeologjike. Pasi aplikova në zyrën e punës Tiranë, më ofrua një vend pune si inxhinier gjeolog. Unë jam Minir Muzerieni, një atë kamision me armësmin kompensuar. Pal kondakcionit të kamisionave me armësmin kompensuar, ne minë të kamision punën, më të e mundur punësimi i në punëtor magazinit. Quhem Agim Ehmeti, 58 vjeç, kam qenë emigrant të 17 vjet në Greqi, u ktheva para një muaj gjysmë, u interesova për punë në zyrën e punës Tiranë dhe më afruan punë si menaxher. Administratë cilësore dhe të dhëna qeveritare transparente. Portali i të dhënave gjuajtësinore. Kjo është hera fundit që vi këtu. Tashmë faturën e dritave e paguaj me celular. Partneritet për qeverisë e hapur. Shërbime e qeveritare online. Sistem arsimor i digitalizuar. Largon e na ushtukën të kafsh me ardhin e monotonumit, kene është këthyrë qepësia. Në këto 300 ditë, në të gjithë sektorët, treguam se reformat ne i bëjmë ato që ju përkasin. Ndaj, lejomnit shprej një mirënjohje të thellë, një falënderim veçantë për gjithë mësuesit, prindërit, nxënësit, pedagogët, studentët, sportistët, që u bën pjesë e mbështetjes dhe përgjegjësisë për bashta zhvilluara në rrugën tonë të reformave. Në këto 300 ditë, ja dolëm që ne të kemi një kurikul të arsimit para-universitar të reformuar, të orientuar nga kompetencat, ashtu si kurse janë dhe direktivat e bashkimit europian. Por tashmë ne kemi jo thjesht dhe vetëm një abetare mbarkomtare, por një sistem të unifikuar me Kosovën. Nuk kam zero pengesa për studentët shqiptarë në Shqipëri apo në Kosovë, për të mundësuar lëvizshmërinë e studimeve të tyre, ashtu si kurse nuk kam zero pengesa për studentët shqiptarë për të vijuar arsimin e tyre kudo në çdo vend tjetër të bashkimit evropian. Matura shtetërore 2014, ashtu si kurse e tha dhe Kevini, një student që do të vijoj studimet e ti në Harvard, ishte një matur që shënoi kthesën e madhe në meritokraci, duke unifikuar një standard të vetëm, atë cilësisë vërtet në gjithë vendin. Faleminderit të gjithë mësuesve, të gjithë
administratorve, prinderve dhe student dhe nxënësve maturant të këtij viti, të cilët mundsuan një sistem të reformuar duke kthyer dinjitetin provimeve të maturës shtetërore. Ngjitëm gjithashtu në këto ditë edhe festat e me të mirëve të maturës, duke kthyer arritjet e tyre në krenari dhe festat të qyteteve të Shqipërisë. Sigurisht, kemi filluar krahas reformimit sistemit parauniversitar në kurrikulën e re zyrtare të Bashkimit Evropian, edhe me pilotimin e klasave të para për të mundësuar reformën digitalizimit të arsimit parauniversitar në Shqipëri. Premtuam, u angazhuam por ja dolëm t'i largonim shkollat nga politika dhe t'ja u kthenim atyre komunitetit. Shkollat qendra komunitare ishin për ne ambicia dhe vazhdojnë të mbeten projekti ynë i madh. U angazhuam të mundsonin në këto 300 ditë 50 shkolla qendër komunitare, por 66 funksionojnë të tilla fal mbështetjes së donatorëve europian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që mundsuan kështu një model të ri suksesi ku komuniteti merr në dorë cilësinë e jetës së shkollave, ku një partneritet i ri me qeverinë, me mësuesit, prindërit, por edhe partnerët komunitar janë pjesë e rëndësishme e vijimësisë dhe vendimarrjes së jetës shkollës. Për herë të parë, prindërit, mësuesit dhe nxënësit do të kenë në dorë një instrument të rëndësishëm për verifikimin e cilësisë në tërë sistemin parauniversitar, sepse për herë të parë ne vëmë në jetë në cilësinë e jetës së shkollës kartën e performancës. Sigurisht, janë të shtrenjtë të rinjtë dhe të rejat e Shqipërisë, janë të shtrenjtë fëmijët e Shqipërisë, ndaj ne ndërhym me njëherë që këtë vit shkollor për cilësinë e teksteve. Hoqëm nga katalogu plot 120 tekste të deklaruara me probleme nga shoqëria civile, nga prindër, nga mësues, por edhe nga institucionet të rëndësishme ndërkombëtare. Siguruam gjithashtu, fal një partneriteti dhe një komunikimi të ri, që çdo vërejtje që është dhënë për tekstet veçanta, sa do i vogël qoftë nga mësues gjatë përdorimit të këtyre teksteve në sistem, marrjen përsipër nga botuesit për të përmirësuar që këtë shtatëror këto gabime dhe këto vërejtje të dhëna nga mësuesit. Sigurisht, reforma e arsimit lartë besoj edhe në këto ditë është kryefjala e gjithë reformave në sistemin ton arsimor. Treguam një risi në politikë bërje përmes një procesi krejet veçantë që kanë ndjekur arsimin e lartë dhe përgjithsisht politikë bërje në Shqipëri. Një komision i pavarur ekspertësh i ngritur me urdhër të kryeministrit ka prezantuar tashmë një reformë tërësore të sistemit të arsimit lartë dhe kërkimi shkencor, që synon rritjen e cilësisë në arsimin e lartë, sigurisht pa cënuar as pak mundësinë e çdo të riu dhe të reje të Shqipërisë në dëshirën dhe ëndrrën e tij për t'u arsimuar. Ky komision i arsimit lartë ka realizuar një proces të jetë të veçantë me pjesëmarrjen e të gjithë trupës akademike, profesoratit, studentëve, grupeve të interesit përmes rreth 25 takimeve të përbashkëta, por një herësh edhe përmes mjeteve të tjera digjitale dhe komunikimit online me çdo pedagog, me çdo student, me çdo prind për të mësuar edhe ata vërejtje dhe sugjerimet në të draftit të parë të reformës së arsimit lartë. Na rezulton që me prezantimin e draftit përfundimtar të arsimit të lartë janë reflektuar të gjitha vërejtjet konstruktive dhe është një draft që është pritur dhe mirë pritur edhe nga ata që në fillim e shikonin disi me dyshim. Por sigurisht, ne kemi treguar në këto 300 ditë se jemi të vendosur për t'i dhënë fund traditës reformave pa zbatim. Ndaj, Ministria e Arsimit dhe Sportit, për herë të parë në këto 20 vite, ka ndërmar hapat e dur në rrugën e kthimit të autoritetit ligjit, ndaj institucioneve të arsimit lartë për mes një procesi të rëndësishëm që ka përfshirë të gjithë institucionet arsimit lartë, publik dhe jo publik, atë të verifikimit kritereve të lishmërisë. Një proces që përfundon dhe raporti përfundimtar do të bëhet transparent për gjithë publikun në mënyrë që ne t'i japim një herë fund gjithë asaj
situate mos besime dhe dyshimit publikut ndaj institucioneve të arsimit lartë, si dhe një farse që në këto vite Joralher është luajtur në kuris të studentëve dhe prindërve të tyre. Pikërisht, kjo vendosmëri dhe kjo rrugë ndjekur në këto 300 ditë ka mundësuar përmbylljen e vlerësimit paraprak nga agjencia britanike, antare e ENKAS, e Agjencisë Europiane të Sigurimit të Cilësisë në Arsimin e Lartë, e cila ka përmbyllur angazhimin e saj me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit dhe vijon punën për të përfunduar brenda muajit dhjetor të gjithë procesin e akreditimit të institucioneve të arsimit lartë publik dhe jo publik në vend. Po sigurisht, në këto 300 ditë ne mundësuam edhe futjen e Shqipërisë me titull të plot në programin Europian Erasmus Plus, një program që mundëson mobilitet të studentëve, staveve pedagogike, staveve akademike, po ajsa edhe programet veçanta trajnimi për rinin dhe sportin. Sigurisht, edhe Horizon 2020, firmosja e marrëveshjes me Komisionin Europian nga ana e Shqipërisë, mundëson hapësira të reja të kërkimit shkencor dhe përfaqësi të kërkuesve shqiptar me ato rajonal për të mundësuar një histori suksesi edhe në këtë fushë të Shqipërisë. Po sigurisht, edhe sporti ka patur ditët e veta, do të thoja, më të mira të bashkëpunimit me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit për të ngritur jo thjesht dhe vetëm në një mënyrë tre komunikimi, por të përzhvilluar përgjegjësitë përbashkëta. Nuk kam më sot sportist elitar në Shqipëri që të ketë të pamara pagesa që ligji ajo jep për shkak të rezultateve të tyre. Por kjo është vetëm gjëja më normale që mund të ndodhë. Ajo që ne po ndërtojmë bashkë me komunitetin e rëndësishëm të sportistëve, me komitetin olimpik kombëtar shqiptar, është pikërisht angazhimi ynë jo vetëm për ndërtuar një status të ri të sportistit elitar përmes investimeve të shumta që ne po bëjmë sport. Vetëm së fundmi, qeveria miratoi 140 milion dollar mbështetje për ekipin ton të peshngritjes që përgatitet për pjesëmarrje në kampionatin botëror të peshngritjes. Por njëherësh, ne kemi një strategji që e lançuam pak ditë më parë të edukimit me sport, që do të mundësoj në shkolla shqiptare orë më shumë të edukimit fizik, do të mundësoj në komunitetet tona mjedise kreative, mjedise sportive për të zhvilluar gjithnjë më shumë talentin që në moshë të hershme, por edhe për të edukuar të rinjtë dhe të rejat e Shqipërisë me gjithçka që sporti sjell në vlera dhe qëndrime. Faleminderit dhe njëherë të gjithë ata që kanë qenë pjesë e këtij rrugëtimi. Faleminderit stafeve mbështetëse, padyshim të gjithë i shikojmë në sy mbushur plot dëshire, pasion, mendje e zemër për të mundësuar në rrugën tonë të reformave për të ofruar një cilësi të arsimit, qoftë aty parauniversitar dhe arsimit lartë Shqipëri. Faleminderit. I nderuar kryetari i kuvendit, i nderuar kryeministër, të nderuar shkretësi ambasador, të dashur miq dhe të ftuar. 300 ditë qeverisjes kanë qenë tepër intensive për mjekësinë e shëndetësisë. Në përpjekje për të arritur fillimisht brenda kufizimeve rregullative dhe financiare, stabilizimin e gjendjes së rënuar që ta shikuam dhe veçanërisht plotësimin e nevojave për furnizimin ritmik të spitaleve me barna, si dhe sigurimin e gatishmërisë dhe funksionimit të vijimësi të aparaturave biomjekësore. Sot, në farmaci ka më shumë barna dhe me shpime më tulta. Hoqëm taksën e shëndetit të vëshën prej 10%, ndërko që shtuam 56 barna të reja në listën e barnave të rimbursueshme për këtë vit, më tepër se në 4 vitet e fundit të marra së bashku. Sot, në spitale, kemi siguruar furnizimin në vijimësi më të plotë dhe më të gjërë me barna. Listës e barnave esenciale spitalore, pas rritjes së fondit me 15% krahasuar me një vit më parë, i ushtuan edhe 198 barna të reja. Fondet për barna citostatik janë dyer më shumë se në vitin 2013. Fondet për materialet mjekësore në kardiologji dhe kardiokirurgji janë 50% më shumë. Fondet për kite reagent në laboratorët e QSUT-s janë 40% më shumë. Filluam zbatimin e veprimit konkret në kuadrin e planit përgjithshëm të qeverisë për të shlyer edhe borxhet e pavarësuara, sepse vetëm në shëndetësi ne gjetëm rreth 40 milion dollar borxhe. Deri më sot janë shlyer 60% e tyre.
Përveç përballimit të gjendjes së emergjencës ku gjetëm shëndetësinë, kjo ishte një periudhë që përkoi me përgatitjet e ndryshimeve të nevojshme rregullative dhe ligjore që kanë hapur rrugë edhe nismave që kemi realizuar deri më sot dhe do të vazhdojmë të përmbushim edhe në vijim. E tillë ishte paketa e kontrollit bazë shëndetësor 40 deri 65 vjeç që miratuam javën e parë të prillit. Ky është hapi i parë konkret drejt mbulimit universal, teksa të gjithë njerëzit që janë në Shqipëri do të jenë të gjithë të barabartë ndaj këtij shërbimi. Po ashtu, edhe miratimi i 10 paketave të shërbimeve shëndetësore, të dializës dhe transplantit veshkës, ndërhyrjeve kardiologjike dhe kardiokirurgjike, transplantit koklear, të financuara 100% nga qeveria, si në shërbimin publik spitalor, ashtu dhe në ato jo publik, ishte një arritje e shkëlqyer e punës së palodhur disa mujore të specialistëve tanë. Kemi hapur tashmë kantierin e shëndetësisë me qëllim modernizimin infrastrukturor dhe rritjen e sigurisë në spitale. I arritëm të fuqizojmë kapacitetet diagnostikuese dhe përmirësojmë bazën e pajisjeve mjekësore të shërbimeve spitalore me krijimin e kabineteve të reja specializuara, rivendin në punë të pajisjeve biomjekësore jashtë pune në QSUT, Spitalin Universitar të Traumës, Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi, Spitalet e Durrësit, Kuksit, Lezhës e Korçës. Përfunduam rekonstruksionin e plot të bllokut operator dhe infrastrukturës ndihmëse në shërbimin e djegjes plastikës me një investim 1 milion euro. Po ashtu, përfunduam instalimin e pajisjes radioterapike të akseleratorit linear në shërbimin e neurologjisë në QSUT, që rrit cilësisht trajtimin dhe kurimin e çdo pacienti me kancer. Për herë të parë, pas 23 vitesh, nisi zbatimi një programi plot dezinsektimi të bregdetit me agjent tërësisht biologjik, me fokus ndërhyrjet për kontrollin e mushkonjave, duke ruajtur biodiversitetin dhe shpangur dotjen kimike në mjedis. Nuk mund lija pa përmendur sot edhe transferimin e fondit për 50.000 euro komunës Preshevës për nevojat e funksionimit normal të maternitetit që i shërben nevojave të atij komuniteti. Jam tepër krenar gjithashtu edhe për nisjen e bashkëpunimit të shumëpritur me Kosovën, ku në muajin maj i arritëm të realizojmë për herë të parë me sukses dy ndërhyrjet e para kardiokirurgjikale në Prishtinë, në vijim të vendimeve që u morën në mbledhjen e përbashkët të dy qeverive në Prizren. Dua ta mbyll me një falënderim për qytetarët shqiptar, për mirëkuptimin e tyre se sistemi kujdesit shëndetësor që meritojnë nuk mund të realizohet brenda ditës. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Shumë faleminderit për gjithë mbështetjen gjatë këtyre ditëve. Disa e di që kanë mbështetur këtë lëvizje vetëm me votën e tyre. 100 mijë tjerë në fakt e kanë mbështetur duke punuar çdo ditë në administratë. Shumë tjerë për jush keni dhënë ide se si kjo punë mund të përmirësohet edhe ne secili të performojmë më mirë. Për gjitha këto ju falenderoj me gjithë zemër për gjithë bashkëpunimin që kemi pasur këto 300 ditë. Mbajmë 100 ditë e para, ku ishim shumë krenarë që kishim hapur zyrën tonë të parë të punës në Tiranë. Edhe sot ndihem shumë krenar në fakt që vetëm ajo zyrë ka pritur dhe ka shërbyer më shumë qytetar se të 36 zyrat bashk në qeverinë e kaluar. A është kjo mjaftueshëm për të kënaqur? As pak. Kjo është arsyeja pse ne vazhduam dhe kemi hapur një 10 zyra shpune edhe në qytete tjera të vendit, duke filluar me Durrësin, Elbasanin, Vlorën, Gjirokastrën, Kavajën, Korçën, ndërkohë që kemi gati zyrat e Shkodrës dhe Thierrit që do t'i hapim gjatë këtij muaji. Unë e di që ambicet tona për punësimin janë shumë të larta. Megjithatë, ne kemi qenë gjithmonë me parimin më mirë të ndihmojmë disa njerëz se sa askënd dhe më mirë të bëjmë diçka se sa asgjë. Kjo është arsyeja pse nuk po e trajtojmë çështjen e punësimit si një ishull i vetmuar dhe jemi fokusuar shumë në transformimin e sistemit tonë të arsimit profesional. Ju e dini fare mirë që një nga arsyet pse disa vende si Gjermania, Austria, Zvicra i mbijetuan krizës ekonomike botërore ishte se kishin investuar prej vitesh në një sistem dual, ku më shumë nxënësit kalonin kohë pranë fabrikave ku do të punësoheshin sesa duke marrë dije teorike në klasë. Ndaj do të kërkoja ashtu siç na keni mbështetur këto 300 ditë, teksa bëjmë reformën e arsimit profesional, të inkurajojmë sa më shumë nxënës, të cilët ndoshta nuk kanë notat për një arsim elitar ose për dije akademike, por kanë gjithë aftësinë dhe gjithë talentin për të fokusuar tek arsimi profesional, që të shtojmë regjistrimet këtë shtator në këtë sistem të ri, të cilën bashkë me sistemin e ri gjerman, duam të orientojmë më shumë drejt tregut punës se sa drejt tregut të diplomave. Ne kemi pasur gjithashtu një strategji për gjithë këtë çështje që menaxhuam gjatë tyre 300 ditëve, strategjia për punësim dhe aftësi 2014-2020. Nëpërmjet kësaj strategjie, jo vetëm kemi futur konceptin e sistemit dual, por kemi rritur me 10% numrin e pjesëmarrësve në programet e punësimit, kemi shtuar me 40% punësimin e personave që janë diplomuar nga shkollat arsimit profesional, nga cilat 25% me shumë krenari e them që janë vajza. Gjithashtu për herë të parë ne ngritëm në mënyrë transparente fondin kombëtar të punësimit. Fillimisht duke trefishuar fondin,
me nxitjes punësimit dhe lançuam 6 programe të reja që për herë të parë targetonin dhe shtresat ndryshme të popullsisë që më përpara ignoroheshin, ashtu siç pam në video, njerëz me aftësi të kufizuar, gratë dhe vajzat, popullatën që vjen nga minoriteti rom dhe egjiptian dhe kryesisht të rinjtë e sapo diplomuar që janë në kërkim të përvojës së tyre të parë të punës nëpërmjet një praktike të paguar nga fondi nxitjes së punësimit. Ne jo vetëm e trefishuam fondin, por arritëm të siguroshim që 3.000 veta nëpërmjet këtij granti të parë për bizneset të fillonin punën më njëherë brenda 300 ditëve tona të para. Në 3 muajt e parë të vitit 2014, e them me krenari të plot, janë rritur sigurimet shoqërore, pra vendet e punës së deklaruara me 43.879 vet. Është praktikisht 10% më shumë punësim, sidomos në sektorin privat, duke pasur parasysh se sektori publik ka pasur të kurje dhe prej shkurtimeve që kemi bërë në administrat, dhe në fakt është totalisht merit e sektorit privat i gjithë këtë tregues pozitiv për rritjen e punësimit. Ju e dini fare mirë që ofse keni ndjekur lajmet ditët e fundit që kemi një debat shumë të madh për skemën e pensioneve. Nuk dua t'ju fus në panik, po gjetëm një skemë pensionesh në prag të falimentit edhe në buzë të greminës. Kjo është arsyeja pse ne po reformojmë sistemin e pensioneve, sepse pensionet për shqiptarët po bëheshin qesharake dhe nuk po përballonin dot masën me cilën rriteshin çmimet dhe kostoja e jetës në Shqipëri, që siç e dim, gjithmonë më shumë po i ngjan kostos së jetës në çdo vend tjetër të Bashkimit Evropian. Brenda këtyre 300 ditëve bën paketën e pensioneve, sot filluam seancën e parë parlamentare dhe e them me garanci të plotë që në 300 ditë të tjera do të mund të provojmë këtë që po themi sot. Për çdo shqiptar, qofshin pensione minimale ose maksimale, pensione do të rriten dhe skema do të shpëtoj nga falimenti. Ne kemi pasur disa shërbime publike në fakt, që në duke kanë qenë solidare sepse njerëzit paguajnë taksa që të ndihmojnë të tjerët me ndihmë ekonomike dhe pagesat me aftësi të kufizuar, por në fakt nuk ka qenë solidare shpërndarja, sepse shpërndarja shpeshherë është bërë në mënyrë korruptive. Ju e dini fare mirë se si kemi menaxhuar krizat e ndihmës ekonomike dhe asaj të pagesave me personat me aftësi të kufizuar. Kemi arritur që digitalizojmë procesin e ndihmës ekonomike duke e hequr pushtetin nga subjektiviteti i disa administratorëve lokal dhe duke e vendosur në një sistem transparent. Mund të raportoj që për herë të parë në 23 vjet, ky do të jetë viti i parë që ndihma ekonomike mban veten dhe nxjerr një bilanc pozitiv. Të njëjtën gjë po bëjmë edhe me një skem tjetër, jashtëzakonisht rëndësishme, rreth 200 milion dollar, skema pagesave të personave me aftësi të kufizuar, ku për herë të parë në 23 vjet, ju kujtoj që në vitin e kaluar skema u rrit për efekt elektoral me 12%, në vitet e tjera respektivisht nga 10, 8 ose 6. Ky do të jetë viti i parë në 23 vjet që skema ulet me -2%, duke shmangur abuzimin dhe duke i dhënë vetëm atyre që meritojnë nga solidariteti i shqiptarëve që paguajnë taksat. Ne jemi të majtë edhe nuk kemi asnjë kompleks për këtë, përkundrazi ne jemi krenar. Megjithatë, kjo nuk na ka bërë që të harrojmë një çështje shumë të rëndësishme dhe të përgjigjemi me më shumë dinjitet se partitë tjera apo forca të tjera politike që qeverisën 8 vitet e fundit kur vjen puna tek çështja e të përndjekurve politik. Në 300 ditë rimbursuam 1200 vet me një fond prej 2.5 milion dollarësh dhe pjesa tjetër e mbetur nga fondi 18 milion dollar, e them sot dhe i ri kësaj shifre gjithë ditën edhe gjithë natën. Fondi më i lartë nga çfarëdo lloj qeverie për një vit jo elektoral ka qenë ky fond i koalicionit ton PSLSI për të përndjekur politik me 18 milion dollar. Do të vazhdojmë pagesat digitale sipas një sistemi logjik, human, njerëzor që bën sens, duke u dhënë prioritet atyre që janë ende gjallë, që kanë fatura për të paguar dhe që meritojnë që ditët e fundit të jetës të mbyllin me dinjitet duke pasur këto pagesa nga shteti shqiptar edhe shoqëria shqiptare. Sërish ju falenderoj të gjithëve për bashkëpunimin dhe shpresoj për 300 ditë tjera akoma me entuziazëm dhe me energjike. Faleminderit shumë. Të nderuara zonja, të nderuar zotrinj, falënderimi im i parë shkon për administratën publike dhe në radhë të parë për zonjat në administratën publike, sepse në këto 300 ditë kemi realizuar një progres shumë të rëndësishëm në barazinë gjinore. A e dini se sa gra mbajnë sot pozicione drejtuese në administratën publike? Janë plot 47%, afër barazisë perfekte dhe jemi vendi i parë në rajon dhe madje shumë më lartë edhe se vendet të tjera të Bashkimit Evropian. Në 300 ditë është ndërmarrë reforma më rrënjësore e administratës publike në 15 vitet e fundit.
Kjo reform ishte kusht për marrjen e statusit kandidat, ndaj u pregatit një bazë shumë e gjerë ligjore për të integruar edhe 7.000 punonjës civil në administratën qëndrore, sepse pikrisht nga profesionalizmi tyre do të varet çelja e negociatave dhe avancimi i e negociatave për antarësimin bashkimin evropian. Janë realizuar me këta punonjës qindra orë trajnimi me punonjësit e administratës qëndrore dhe trajnime të veçanta për 500 punonjës të administratës të doganave, tatimeve dhe lojrave të fatit që janë në kontakt të drejt për drejt me biznesin. Sepse trajnimi vazhdushëm është mënyra për të patur një vizion për bashkët, për të patur një administratë të zhvilluar dhe profesioniste. Kemi krijuar pranë shkollës administratës sala teknologjike për testim me standarde ndërkombëtare për administratën publike në anglisht dhe në teknologjinë e informacionit për të gjykuar me shumë objektivitet profesionalizmin e administratës. Dhe është përgatitur për herë të parë platforma e digitalizuar që do të japë të dhëna mbi të gjithë administratën publike për të siguruar transparencë dhe progres në menaxhimin e administratës. Po ndryshojmë në mënyrë rrënjësore konceptin e shërbimeve publike, duke e trajtuar qytetarin shqiptar si klient në dyert e zyrave publike. Të gjithë e dim mundimin e tufave me dokumenta që kërkohen në dyert e administratës. Sot, teknologjia na mundson ta evitojmë këtë gjë, kur dokumentat mund të transferohen në mënyrë elektronike nga një zyrë në tjetrën. Për këtë kemi futur për herë të parë në nënshkrimin elektronik të dokumentave në qendrën e regjistrimit biznesit, duke lehtësuar jetën e biznesit, sigurisht, dhe do ta vazhdojmë këtë gjë në shumë e shumë shërbime të tjera për publikun. Por teknologjinë e shohim në radhë të parë si një mjet për të krijuar besueshmëri në një shoqëri që kishte humbur krejt besimin. Dhe si rikthehet besimi? Duke ofruar transparencë dhe kontroll të institucioneve shtetërore. Për këtë arsye çdo e dhënë qeveritare, duke filluar nga shpenzimet e detajuara të ministrive, sot është transparente dhe aksesueshme për çdo. Kemi marrë 13 angazhime publike në kuadër të iniciativës për një qeverisje të hapur. Por angazhimet nuk i kemi marrë në zyrat tona, i kemi marrë në një proces shumë të gjerë konsultimi me mbi 400 shoqata. Në këtë mënyrë, çdo qytetar mund të gjykojë në mënyrë të përgjegjshme në bazë të dhënave që disponon dhe jo në bazë të deklaratave. Në këto 300 ditë, mundësuam me mbështetjen e qeverisë norvegjeze krijimin e një portali të hapur publik me gjithë hartat zyrtare të shtetit shqiptar, duke i prerë rrugën korrupsionit që vjen nga informacione të paçertifikuara, të mbivendosura dhe të keq përdorura. Po përmirësojmë portalin unik të shërbimeve publike, i Albania, ku tashmë gjithkush mund të deklaroj të ardhurat e veta personale, duke evituar çdo letër. Një inovacion i prekshëm është pagesa e faturave të energjisë nëpërmjet celularit, duke lehtësuar jetën e çdo kujt dhe duke evituar radhat, gabimet dhe korrupsionin. Kemi përforcuar sigurinë kibernetike, duke përgatitur dokumentin e politikave dhe portalin e sigurisë kibernetike. Dhe për ta mbyllur, për herë të parë në Shqipëri, u organizua java e inovacionit në bashkëpunim me universitetet të rinjt, kompanitë e vogla dhe të mëdha, me të gjitha agjencitë për t'i përfshirë të gjithë në përpjekjen tonë për inovacion, modernizim dhe progres. Ju faleminderit. Nderuar zonja zotri, të ndërgjeshëm se trashëguam një Shqipëri të jetë ndotur, shtretër lumesh të mbi shfryzuar, mijëra hektar pyje të prerë barbarisht, parqe kombëtare të paaksesueshëm nga turistët, si dhe specie të shumta të faunës egër që po shkonin drejt shfarosjes plot. Ne sërish mundëm që në vetëm 300 ditë të kishim rezultate të prekshme. Hartuam një moratorium dyvjeçar dhe ndaluam gjyetin si një mas e domosdoshme për të ndaluar shfarosjen e faunës egër. Paralelisht, Ministria Mjedisit ka filluar investimin në shtimin e popullatave në zhdukje, si dhe në ripopullimin e specieve të zhdukura. Për herë të parë në 23 vjet, Ministria Mjedisit po investon në parqe kombëtare dhe zona të tjera të degraduara, duke synuar të shndrojnë në destinacione elitare të turizmit. Filluam rehabilitimin e plot të parkut kombëtar Lur, simbolit të masakrës pyjeve gjatë dy dekadave të fundit. Pas rehabilitimit të infrastrukturës këtij parku, do të fillojë mbjellja e 2 milion fidanëve. Prej pak ditësh kanë filluar punimet rehabilituese edhe në parkun kombëtar Divja Karavasta, duke synuar që shumë shpejt ta shndrojmë në një destinacion turistik elitar. Investimet e Ministrisë së Mjedisit kanë përfshirë edhe zonat e degraduara në qytete.
Mangët i qytetarëve Durrësak do të mbaroj brenda pak muajve, kur zona e Kodrëvilës do të shëndrohet në një shëtitore të jetë atraktive për qytetin. E po kështu edhe qytetarëve të Lezhës po udhërojmë një shëtitore model bus lumi Drin. Në 300 ditë kemi marrë masa për ndaluar masakrën në fondin pyjor. Ndaluam eksportin e qymyrit drurit dhe druve të zjarrit, duke i vënë fre prejes mbi 100.000 metra kub dru zjarri në vit. Krahas urdhrit ndalues, filluam edhe një fushatë ripuzimi të shtrirë në marrëvendin. Në vetëm pak muaj mbollëm mbi 520.000 fidan, duke synuar të mbjellim mbi 10 milion të tillë brenda mandatit 4-vjeçar. Në vetëm 300 ditë, Ministria e Mjedisit realizoi një sërë reformash thelbësore në fushën e pyjeve, ajrit, ujit dhe mbetjeve. Reforma këto me impakt të drejtë për drejtë në jetën e çdo qytetari. Ndërmorëm një nga reformat më të mëdha institucionale, duke ndarë përfundimisht funksionet e menaxhimit nga ato të kontrollit. Reformë që solli krijimin e Inspektoratit Shtetor të Mjedisit, pyjeve dhe ujrave, si dhe Agjencinë Kombëtare të Mjedisit. Laboratori modern, i ndërtuar pranë Agjencisë Kombëtare të Mjedisit, jep sot të dhëna të sakta mbi cilësinë e ujrave nën toksor dhe si përfaqësor në mbarvendin. Pas një mungese të gjatë, Shqipëria raporton pranë Agjencisë Evropiane të Mjedisit mbi shumë parametra mjedisor të kërkuar. 6 stacione fikse të monitorimit të ajrit dhe një stacion i lëvizshëm japin sot në Korale informacion mbi cilësinë e ajrit në zonat kryesore urbane. Në vetëm pak muaj, Inspektorati Shtetror i Mjedisit, pyjeve dhe ujrave sekuestroi 10 herë më shumë lëndë rrusore kontraband krahasuar me një vit më parë, si dhe ka kontrolluar mbi 430 subjekte që ushtronin aktivitetin pyjor dhe që për shumë vite ishin plotësisht jashtë kontrollit. Ndotja tetë e madhe akumuluar ndër vite bëri që ndërmarrin vendimin e shpalljes së gjendjes emergjencës mjedisore. Si rezultat, Inspektorati Shtetror i Mjedisit në bashkëpunim me forcat e armatosura realizoi aksionin për pastrimin e rrugëve nacionale dhe pikave kufitare. U pastruan 450 km rrugë, duke grumbulluar mbi 450 tonë mbetje. Njëkohësisht, u ndërmorën kontrollin e të gjitha komunat dhe bashkitë në vend, duke marrë masë me gjobë për mbi 200 të zgjedhur vendor, të cilët nuk kanë marrë masat e duhura për menaxhimin e mbetjeve dhe pastrimin e territorit nën administrimin e tyre. Gjatë këtij rrugëtimi 300 ditor, arritëm ta vendosim Mjedisin në vëmendje të çdo shqiptari. Me mira vullnetar, nxënës, student, punojës, qytetar të thjeshtë ju bashkuan nismave të Ministrisë Mjedisit. Sot gjithne jemi shumë ndërgjeshëm mbi rëndësinë e mbrojtjes Mjedisit në cilën jetojmë. Por pamarësisht se afrimi me standardet mjedisore më të mira europiane mbetet akoma larg, ne vazhdojmë punën tonë të bindur se së bashku do ja dalim. Faleminderit. Përshëndetje. Kanë kaluar 200 ditë nga hera e fundit që unë gjitha në këtë stol. Deri aty, skuadra e kulturës dhe unë vetë kishin kuptuar realisht se sa punë e thellë duhej për të përgjigjur pritshmërive të larta sa asnjëherë në një sektor ku nuk kanë munguar as vullnetet individuale dhe as talentet e pashtershme që sot lëvizin lirisht në hapësirën pa kufit kulturës, si ambasador të shkëlqyer të vendit, por pa u ndjekur me të njëjtin ritëm nga shteti. 200 ditë më parë u angazhuam për reformë strukturore në art, aq shumë të përfolur, dhe në 300 ditë e bëm realitet në të gjitha institucionet kombëtare të artit, duke vendosur kështu për të parën herë modelin e teatrit, ku artisti merr përsipër përgjegjësi individuale me disiplinë artistike përballë konkurrencës lirë. Si e vetmja rrugë kjo, që mund gjallëroj skenën, të hap dyert të rinjve dhe të ndërtoj sistemin e vërtet të vlerave dhe të meritave individuale për çdo artist. U angazhuam për transparencë dhe për gardh të hapur në mbështetjen e projekteve të lira artistike. Dhe në 300 ditë rikthyem besimin të institucionet duke shpallur luftë pa kushte tarafeve, monopoleve dhe mediokritetit. Në këto 300 ditë, më shumë se 350 projekte patën mundësi të merrnin pjesë në gardh hapur, prej ku 110 prej tyre të publikuara deri në qindarkën e fundit, gjetën mbështetjen e Ministrisë Kulturës nga të gjitha krahinat, në të gjitha gjinitë e artit dhe trashëgimisë, duke i dhënë përparësi artit bashkëkohor dhe trimve. Këta të fundit e dinë që kanë hequr për të pasur akses, qoftë edhe një herë të vetme në dyert e ministrisë. Kjo krijoi jo vetëm sinergji të reja, një kalendar shumë të pasur kulturor, por edhe punësime sezonale. Në sektorin e lirë të kulturës, falë këtyre projekteve u hapën 200
vende pune për trinj. U angazhuam për edukim përmes kulturës dhe në 300 ditë kemi ndërtuar strukturat edukimit kulturor në qendër dhe në institucionet e varësisë. Kanë marruk projektet e para pilot të artit në edukim dhe institucionet kulturore janë hapur sot për fëmi nga 5 deri në 95 vjeç. Në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, kemi ngritur rrjetin Miqtë e Monumentit me pjesëmarrjen e rreth 20.000 nxënësve në të gjithë vendin. Reforma strukturore në trashëgimi ishte premtimi ditëve të para. Ishte dhe mbetet një sfidë kombëtare. Por në 300 ditë, kjo reformë ka hedhur themelet e profesionalizmit, të ekspertizës dhe të zbatimit ligjit. Në 300 ditë, filloi puna për ndërtimin e dy muzeve kombëtare për t'ia shpalosur hiret e veta publikut, Muzeu Marubi, i papar deri sot, dhe Muzeu Arkeologjik i Durrësit, i mbyllur tash e 4 vjet. Shpejtoi hapat pavionit etnografik në Muzeun Historik Kombëtar, i mbyllur prej 5 vjetësh, dhe sapo miratua projekti për qendrën e re të artit mesjetar në Korçë. Në 300 ditët në vijim, takimin ton do t'a lëmë në këto hollet kulturës e gjeneratës tjetër. Në 300 ditë, administrimi i trashëgimisë ka nisur të funksionojë si një sistem i organizuar dhe profesional në terren, i udhëhequr vetëm nga ligji dhe nga vizioni i zhvillimit qëndrueshëm, dhe jo si vullnet egoistësh dhe individualistësh në majtë të kupolës. Në 300 ditë janë pastruar pjesa më e madhe e mureve antike dhe kalave që ndodhen brenda qyteteve tona, po bëhet inventari i plotë i monumenteve të kulturës dhe digitalizimi për të parën herë i tij. Por, në 300 ditë, ne i treguam botës fytyrën më të mirë të Shqipërisë, atë të kulturës. Rivendosëm marrëdhëniet me partnerët ndërkombëtar në fushën e trashëgimisë dhe rikthyem besimin e UNESCO-s te Shqipëria. E futëm Shqipërinë në hartën e veprimtarive rajonale të trashëgimisë. Pas shkëmbimeve e prodhimeve të përbashkëta të trupës së palodhur të këtij teatri ku ndodhemi sot, me artistët tanë më të mirë që shkëlqejnë në skena ndërkombëtare, Bienalia e Venecias është në vijim kart vizita e shkëlqyer, që ndërsa flasim, Shqipëria po i tregon mbar botës së artit profesional. Sot Shqipëria është antare me drejtat plota në rritjet e fuqishme kulturore europiane si Europa krijuese, duke kthyer kështu diplomacinë kulturore në një motor të vërtet integrimi. E fundit, por jo më pak e rëndësishmja, kalendari artistik Kosovë-Shqipëri është bashkimi ynë i bërë realitet në 300 ditë, duke krijuar hapësirën kulturore pa kufi. Jo si propagandë politikës ditës, por si një skenë përbashkët europiane e njerëzve të artit dhe të kulturës shqiptare kudo që ata ndodhen. Dhe, edhe 2 sekonda, një lajm i mirë nga arti. Bota është titulli i filmit më të fundit shqiptar me regjitë Iris Elezit dhe Tomas Logorecit në një bashkëprodhim të Shqipërisë dhe të Kosovës, që një ditë më parë nderoi shqiptarët në botën e kulturës duke fituar çmimin për filmin më të mirë From East of the West në festivalin e mirënjohur ndërkombëtar të Carlo Vivarit. Krenar për talentet e gjeneratës tjetër dhe premtim për të mbështetur kudo që ndodhen. Dhe tani kam një falënderim të fundit për një person të veçantë. Ky është ministri i Financave Shkëlqim Sani, që projekteve të kulturës nuk i thot asnjëherë jo, edhe kur e ka shumë të vështirë t'i them po. Faleminderit. Siç e parashikova, filloi loja me ministrin e financave. Këto ishin në fakt prezantimet e gjithë ministrave për punën në përmbushjet programit ton 300 ditor. Në fakt, siç e thash edhe më parë, ky nuk është një takim për të parakaluar punën dhe arritjen, por është një takim për të dhënë mirënjohjen dhe falënderimin për qytetarët, komunitetet, biznesin, shoqërinë civile, kanë qenë kaq pranë qeverisë sonë dhe pa të cilët do të ishte e pamundur që arritjet që u prezantuan sot të bëheshin të mundura. Në panelin e parë unë veçova mjedisin pro-europian, i cili është krijuar në Shqipëri nga vetdia e shoqërisë sonë pro-europiane. Pastaj veçova si shembull të bashkëpunimit dhe të dialogut në partneritet me biznesin pa kënë fason. Ju dëgjuat nga ministri arritjet spektakolare në fakt, që buruan nga kjo paket thjesht,
por jo vetëm sepse biznesi ishte kaq prezent, ishte nismëtar dhe pjesë e paketës. Dhe përsa i përket shërbime publike, unë do të veçoj një aktivitet i cili mbase nuk ka zënë shumë hapësirë mediatike, por që shumë kuptim plot. Ky është konkursi i inovacionit në administratën publike. Thirrjes të hapur të Ministrit të Shtetit për Inovacionin dhe Administratën Publike, ju përgjigjen qindra qytetarë shqiptar, biznesmen, student në punës, të cilët kanë dërguar pranë nesh idetë e tyre inovative, kreative, për të transformuar shërbimet publike. Rezultatet ka qenë surprizuese dhe ndaj sot ne jo vetëm thjesht falenderojmë, dhe kjo nuk është kortezi e rastit, por në fakt është nevoja jonë për të marrë gjithnjë dhe më tepër kontribut nga qytetarët për të dialoguar me ta, për të kritikuar nga ta, por dhe për të na mbështetur kur e shohin që jemi në rrugë të mbarë. Dhe sa i përket ekipit ton, unë do të thoja që pika jonë e fortë është fryma e skuadrës, puna në grup. Dhe kjo nuk ishte në fakt rastësishme, nuk ndodhi papritur dhe në mënyrë të rastësishme. Kjo është mbështetur dhe inkurajuar nga kryeministri i Shqipërisë, që në takimin e parë më kujtohet pa filluar ende punën në zyrë. Ai ka besuar dhe inkurajuar frymën e grup, dhe edhe ne sot jemi të bindur në fakt, mbas tyre 300 ditëve, që kjo ka qenë dhe duhet mbetet pika jonë e fortë. Ftoj kryeministrin e Shqipërisë për të adresuar fjalën për mbytyse.